Zgjidhim tani këtu shtrim. Tregut go, mbashkësinë e vlerëve të x-it, për të cilat x ka thonë minus 8x plus 12 më i vogël se 0, dhe 3x plus 4 më i vogël se 16. Me fjallin të tjera, këtu ne kemi dy inekuacione. Njeri është x ka thonë minus 8x plus 12 më i vogël se 0, dhe tjetëri është 3x plus 4 më i vogël se 16. Atere, i shkruajmë dhe njerë inekuacione, i pari është x ka thonë minus 8x plus 12 më i vogël se 0, dhe tjetëri është 3x plus 4 më i vogël se 16. Bashkësia e të dy inekuacioneve formon një sistem inekuacionesh, pra kemi një sistem inekuacionesh me dy inekuacione, njëri inekuacione është inekuacion kvadratik, pra i fuqisë dytë, dhe tjetëri është i fuqisë së parë. Të zgjidhësh një sistem inekuacionesh, do të thotë të gjesh bashkësinë e vlerave të x-it për të cilat vërtetohen të dy inekuacionet njërësh. Atëherë, ne veprojmë në këtë mënyrë, një mënyrë për zgjidhjen e këtij ushtrimi do të ishte kjo. Zgjidhim njëri inekuacionin e parë, pastaj zgjidhim të një ekuacionin e dytë dhe gjejmë prerjen e të dy bashkësive të zgjidhjeve. Atëherë, marrim dhe një ekuacionin e parë në vete, x katror minus 8x plus 12 më i vogël se 0. Një mënyrë për të zgjidhur këtë do të ishte kjo. Formojmë ekuacionin, pra e barazojmë me 0, në majtë, dhe formojmë e ekuacionin kvadratik, x katro, minus 8x, plus 12, baras me 0, pra për gjetur ato vlerat kritike, ku vajet i barabat me 0. Këte, ose mund të bëjmë me dalor, ose edhe mund të zbërthejmë, x katro, minus 8x, plus 12, mund të zbërthejmë. Për shemë këtë minus 8x i mund të shkruajmë minus 2x minus 6x. Dhe do kemi x katror minus 2x minus 6x plus 12 baras me 0. Vërtet, minus 2x minus 6x bëjnë minus 8x. Pra këtë minus 8x i ne kemi shkretushtu. Tani i grupojmë x katror minus 2x i më vete dhe minus 6x plus 12 më vete. Dhe këtu, në këto dytë parat x katror minus 2x mund të faktorizojmë x-in, pra nxjerrim në duke x-in. Atëre faktorizojmë x-in dhe mbetet x minus 2. Minus. Këtu faktorizojmë 6-ën, pra minus 6-ën. Edhe këtu mbetet x minus 2. Vërtet, edhe vërtet. X er x, x katror. X e minus 2, minus 2x, edhe kjo, minus 6 e x, minus 6x, minus me minus bën plus, 6 e 2, 12. Baras me 0, kjo. Tani, edhe këtu, në formohet dy kufiza, kjo e para dhe e dyta, faktorët përbashkët kam x minus 2, shik, e nxjerrim dhe këtë në duke. Atëre mbetet x minus 2, që shumëzon x minus 6, baras me 0. X minus 2, që shumëzon x minus 6, baras me 0. Pra na u krijua një ekuacion në traj të prodhimi dy faktor. Një faktor është x minus 2 dhe faktori tjetër është x minus 6. Që prodhimi dy faktorve tjetë baras me 0 duhet ose njëri tjetë 0 ose tjetëri. Pra, ose x minus 2 baras me 0 ose x minus 6 baras me 0. Që këtu në gjerim x i baras me 2, ta kjojmë x një ashe këtër, ose x 2 shi baras me 6. Atëre, këtu janë vlerat kritike, 2 shi dhe 6. Ta një bëjmë një tabelë për të gjetur atë bashkësin e vlerave për të cilat vërtetohet inekuacioni parë. Pra mund të gjemi me një tabelë, mund të gjemi edhe me grafikë, duke bërë skematikisht grafikun, por mund të gjejmë me një mënyrë tjetër, pra mund të gjejmë me një tabelë, me një tabelë. Dhe me projekt kështu.
Voglio accumulare il mio visore. Va bene, mia tabella. Da riesci ne parte la tabella, se vendo sempre la per X. Ok, non riesci ne porta bene se non si vlera per x. Le x nel vlera, non minus infiniti, non plus infiniti. Per il tuo minus infiniti. Tu vediamo che tu vlera critiche, dusci le giasta, ne? Pra dusci, giasta, ne plus infiniti. Tu vedo se nia ringa fattore, x minus dusci, non riesci in tietra, vendosi in fattore in tietra x minus giasta. Adesso fungi, provi in miniature. X minus 2, ci sono solo x minus giasta. X minus 2, ci sono solo x minus 2. Allora, x minus 2 ci va a 0, con x è di barabart me 2. Poi su me 0 da cui prodimo x minus 2 e x minus giasta. Poi chiedi x e 2, ben 0. Curse con x è in giasta, ben 0 x minus giasta. Mi consiglio ben 0 da cui prodimo x. Tari, con x è ti hanno trovato in 7 2, che ho x minus 2 in merda positiva. Passiamo poi chiedi x e 3. 3 minus 2 ben niente, se potete x è stato, stato minus 2 ben pensa, frate, è vera positiva. Forse con x è smivo, se 2, che è una vera negativa. E niente di è per x minus giasta. Con x è smivo, se giasta, facciamo stato, teto, che ottene una vera positiva, stato giasta. Forse te, con x è smivo, se giasta, facciamo pens, potete x, che ho domani era negativa, pens minus giasta, ben minus niente. Per te, che ho mer era negativa. Provimi tu, retani, x minus 2, sumzim x minus giasta, do tiet minus me minus ben plus, plus me minus ben minus, ben plus me plus, plus. Viene interessante, provimi tu, retiet negativo. Dunque, x catalo minus 3x plus 2 lieta, 2 tiet negativa. Tene tu che mi trattate, nel senso che tu dosci non in inequazioni, quando riesci in fondi, a te tu dotisci i vertenti in equazioni. A te che ho bassi, esse intervalli 2 gas. Se c'è, è che mi metto se c'è. Allora, nel senso noi magne, ma si ne sviene e mette in equazione par, ma per agne si dobbiete intervalli di gli ossi. Io posso dire tu. Intervalli di gli ossi. Cazzo per in equazione par. Tanto mai in equazione ne dute. Nel dire in equazione ne dute. Poi passiamo, se pensi tu, mettiamo 7 e 2. Ma mai in equazioni ne dute. A te, in equazioni 2, che è 3x plus 4, ne vuole se sa, già se ne vede. Ma mai in equazioni ne dute. X plus 4 ne vuole se già sono lì. Questa è mia inequazione fucis par. Qui non ti dire si è, mi ha tolto che l'ho locata la montiera, vedo ok, 3x mi vuole se già sono lì meno scala. 3x mi vogel se 2 mi
jasmine di Rusca. Questo è il metretto di anno, dove del x mi vuole se dubbio di cota. B3, infatti. X mi vuole se dubbio di 3. Dubbio di 3 mi cota, che x è se mi vuole se cota. X mi vuole se cota, nel senso noi mi ha due che te bassi, a terra a due sci, do tiene. Gavino si finiti, deve ne cota, fra intervalli, minus infinito, 4, 4 circa 4. Per i fami sgiri ai sistemi, do tiete preria e cture due bascine, a 10 e a 12. Domethene do tiene elementi che per basche, domethene do iena toglierà di x che vorrete togliere da inequazione par, da inequazione del giù. Me fiat tira iena toglierà di x che ben piesere una bascina a 10, da in bascina a 2. Però, tani, snabita di pietra, vese di gamer prerie, e a nesit me adusci. Po passare il lector, va bene, tu? Ne va bene, tani, mi bost. Numeric. E le tiet qui, nie, bost numeric. Snoim tu, chiane, e le tiet qua, snoim ois. Adere, azen tu, nesit, dusit, 3, 4, 5, 6. Ma per anche se esiste intervalli 2 giusti. Te 2 do bene in retta sbrasa, e le te giusti do bene in retta sbrasa, e lo grievi qua chiaro. Che ho sbassiagne? Praiane x, na 2 te giusti. Non indim de bassina 2, o se è paracitim de bassina 2 a piede bosti di numeri. Te cupto a piede numero negativo, minus 1, minus 2, minus 3, deri, non minus infinito. Ed è tutta si te cata, to ben mia ref. Sbrasa, ditemi qua là, e scon te, la maita. Non sei che sai a ben via, te sai chiedere se la ben subito. A per previa agna si me a duci ne spisa cu cu fisoen via. Pra agna, balas me agni prera me a du, o se a balas, previa esche intervalli du cat. A tre che ho questo zidia per questo stream, per tre goni bassine glierave di x, per cilat x4 minus 3x plus 12 mi vuole se 0, e 3x plus 4 mi vuole se 16. Per gli antichisti a togliere di x, ci hanno mette me la se 2, per mette vegli se 4. Questo gli hanno glierà di x, per cilat vertetone una to 2, non sbarazzine a te, o se la to 2 in equazione. Kaj je ne ljubio da me htu uštri.